Pyetja që mundon shqiptarët, a ka të dashur Luiza Gega? Luiza Gega është pa diskutim një kampione që na bëri të gjithve krenar, por për të ka një kuriozitet të madh, a është e dashuruar? Kësaj pyetje e ka bërë dhe aktori Ermal Mamaqi dhe Luiza Tham. Për momentin nuk jam as e dashuruar, kam një tjetër fokus, ndoshta sigurisht që jetës duhet i shtoj çdo gjë, por për momentin po shijoj këtë, e shprehur Luiza. Luiza Gega ka thënë për intervista se përgatitjet e gjata për kampionatin e atletikës e kanë detyruar të largohet nga familia dhe njerëzit e saj të dashur, pra puna e ka lënë ende beqare.